Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin tha se përdorimi i trupave të Korisë së Veriut nga Rusia për të ndihmuar këtë vend në luftën e saj kundër Ukrainës është një përshkallëzim i rrezikshëm dhe destabilizues. Duke folur në një konferencë për media në Pentagon, krahomologët koreano-jugor, Austin tha se mbi 10.000 ushtar koreano-verior janë vendosur tashmë në Rusi. Sipas dëshmive, Korea e Veriut ka dërguar rreth 10.000 ushtar për të stërvitur në Rusinë lindore dhe disa nga këto trupa tashmë janë pranë kufirit të Ukrainës. Kemi të dhëna se ato janë të pajisur me uniforma dhe pajisje ruse. Jam gjithnjë e më i shqetësuar që Kremlini planifikon të përdorë këta ushtar të Koreës së Veriut për të mbështetur operacionet luftarake të Rusisë në rajonin e Kurskut pranë kufirit me Ukrainën. Ushtria e Ukrainës kreu një operacion në Kursk gjatë gushtit dhe që atëherë kanë në kontrol 100 km katror teritor atje. Ministri i Mbrojtjes i Koreës së Jugut, Kim Jong-un, në konferencë me sekretarin Austin, tha se ai nuk beson se dislokimi i trupave do të shkaktojë luftë në gatishullin korean, por mund të rrisë kërcënimet e sigurisë pasi Korea e Veriut me gjatë të kërkojë teknologji ushtarake ruse në këmbim të dërgimit të trupave në Rusi.